Lukashenko Lini, the Creole Luft, Malani, Mbanini, Kukot Civil. Sepsene nuk e kemi qëllimin të luftojmë me civil, as të rikryojmë domën civil, po ne kemi qëllimin që t'i kudosëm qërrin. Po qëfar kërkoni ju? Ne kërkojmë Shqipërinë etnike. Ne nuk kemi pun me civil. Ne nuk kemi terrorista, po ne kemi pun me pushtetin. I cili është një pushtet i krimit, një pushtet i cili e ka prish çdo marrëveshje e cila ka qenë e nënshtrueme si nga ndërkombëtarët, si nga Amerikanë, çdo kush, edhe ajo marrëveshje s'ka ekzistu. Gjithmonë ka qenë një marrëveshje ku konë. Sa i takon për leshjes armatosme që ndodhi atje? Ishte e planifikume, apo ju nuk ishit përgatitur që diçka tillë të ndoste, kumanon? Dyta dhe momente ku ka ndodhë, nuk ka qenë e planifikume. Planifikimi ka qenë me datën 12. Po, pse ndodhi kjo? Ndodhi sepse ishin mrena prej organizatorëve, ata të cilët e kanë përgatitur skenarin. Ai shtab aty nuk ka qenë i ushtrisë shërimtare kombëtare, por ka qenë i disa personave të cilët kanë thirrur sa më shpejt për me organizu edhe mi bo kurban. Jeni trastu ju? Po. Unë trastu grupi i cili ka qenë. Kush ju ka trastu? Jënë personat cilët dhe mirën dhe shumë avonë, jo të tërë. Praktikisht ju një trastu nga persona që kanë pas lidhje direkte me strukturat shtetënore aty, apo kanë qenë duthjesh me ditë nëse kanë qenë nga radhët tuja, apo kanë qenë persona që gjithmonë kanë punu për strukturat shtetënore? Personat cilët gjithmonë kanë punu, i njëti person mundet me qenë për Bërandecin, për Kondovën, i njëti person mundet me qenë për ose në Arona Ljot. Matë shumë ti ka kënuar syrë me helikopter. Me qa municioni? Municioni ndrysh në matë rëndë që o e shijën. Ne kemi qarë rëthimin me datën nënë në ora 20:30. Për me dala, për me hy? Për me hy, mërëna bete e mjë donë ndim shokve tonë, si që është Sokoli, NATO, Begi, gjitha ka. Si arritë të depërtoni? Si arritë të depërtoni? Kemi arritë të depërtojmë. Momentin që kemi depërtu, aty jim vra tre polis, edhe mbi shtatë jim plagos, në rrëth depërtimi tonë. Edhe mas një ore, gjysë ore një ore, nga pistore jonë, snaperisti është vra, me M47. Sokoli, momentin cilin në ka taku, fjalla ati ka qenë një fjallë rëndë, me mblefin cilin e kishte pse u këthym mu bo dhe ne kurban. Tha mjaf kemi mu bo kurban, jo dhe jo. Pra ndaj tha tërhiqërni, të gjithë. Ne kemi qëndru, ju kemi dhonë ndim, deri në ora 10:10 duhet më kohen qyshe. Edhe momentin e cilin e kemi qopë rëthimin, kënë qenë edhe ndima e disa bashkëpunëtorëve tonë, cilët kemi depërtu, aqë mirë, sa që edhe dy vetë jenë vra. Kemi qenë me orën tjeta, ata kënë qenë me orën të ronda. Si mundet në atë moment që ata me orën të ronda, ju me orën të leta, arritët me vra dhe me plagosa i shumë veta? Ne kemi forësën, i kemi përjetu tri luftrët, dhe taktikat e tona kënë bo që e kemi mundë si Serbim, si 2001-ën e kemi fitur luftën, gjithmonë i kemi të regu fitore në gjithdo armikut. Së kështë armatimi që kishit ju? M47 që ja konë përgjësi. Që keni pas ju? Po. Po policia që armatimi ka pas ato mërë? Qitha mjetët e ronda që egzistojnë, vetëm shumitës e në rase të jenë nga s'ka mujtë një përdojë se s'ka pas apsia. Aty e më konë disa grupe. Momentin që është kuptu grupi, kërë është tjerë grupi jonë, momentin që është kuptu tratia, kemi marë informim nga njerës tonë, që aty është të kërdis një trati, edhe me datën 8,
në kaorët lajme që ne duhet të largohemi për jatyshit. Ne jemi largu, 2-2, 3-4, duke thunit të largu me 4 vetë. Kush e dha këtë urdhër? Në ka dhënë urdhër njëri prej kërkesorëve tonë aty shka ka qenë. Kemi dëgjuar që ka shumë komandanta dhe kemi pa madje në rrjetet sociale në Facebook, kemi vënë re që janë përmend disa komandanta ndryshëm. Komandanti i përgjithshëm dihet kush është strukturën tonë, edhe njerëzit të cilët i quajnë aty komandanta, të cilët të gjitha kanë pasur një emër se kanë qenë pjesëtarë të gjitha luftëve. Kush është personi që dihet? Ku thatë që dihet? Nuk e dim. Mëna nuk ka mundësi me ditë as ju vetë është. Jo. Edhe luftën e Kosovës, as zëmëshirën e ki mas 4 vite, mas luftën, është shkuptu që kush është komandanti kryesor. Pra dhe ju vetë nuk e dini cili është komandanti kryesor? Është qështje e jone e mbrenshme. Komandant Sokolin e ka dhënë urdhën që të tërhiqem sepse ne jemi në kurth. Ne kemi qarë rrëthimin me datën 9 në ora 20:30. Për me dalë a për me hyrë? Për me hyrë, mrena mbetem ju dhënë ndihmë shokëve tonë, si që është Sokoli, NATO, Begi, gjitha këta. Se Sokoli këta nuk kënë qenë njerëz tonë, cilët ju botë rrëthia edhe e kemi pasi obligim të ashtim vetën zjarë, vetëm për këta të rima që u trathun. I ndërzu një pjesë e ushtarëve, cilët mërëna për tyve mund të ketë... Me qasha të barë? Po, me qasha të barë, nuk kemi desht me humbë dhe jetët tila. Pse u dërzut ju? Ushtarët nuk dërzojnë? Ushtarët nuk dërzojnë, po arsyja cilën i ndërzu, jo është kërdis. Sepse Ali Ahmeti ju ka përmtu që ata do ta dërgojnë një emision të Kosovës, edhe emisioni të Kosovës nuk ka egzistu, edhe i shtim kujt. Fakti që ju vendosë më dërzu erdi si urdhën, apo që një vendim aty për aty? Jo, aty ishke vendim i gjithë personave që mësme kriju konflikt. Ne dëshëm i mbrojt poplën. Pra në gjithë dakord më dërzu, nuk pati njerë që s'doshëm më dërzu. Arsyja që jë ndërzu ka qenë që me mbrojt poplën, sepse ata fillun të shkatrojnë. Fillun të vrosin, të digjen. Nuk kanë vdek të civil aty? Ka dhe civil vranë. Ne në rezulton banorët e lagjës i kemi pytë dhe kanë thonë që ne nuk kemi civil vramë në mesin tonë. Ko, ato do dolin pse ata nuk i publikon në emër të gjithë. Populata vetë, ju keni marrë një thirje nga populata me qenë aty, keni marrë sinjale nga popullësia e shqiptarëve të Maqedonisë, me shku dhe me i shku ndim atyre? Ka qenë sinjale që 15 vite. Për 2001-ës ka qenë sinjale që marveshje e ojët nuk ka egzistu asnjëherë. Edhe gjithmonë akon thirja e populatës, thirja e gjithë qytetarëve që aty duhet të ndodhë diçka në të mirën e paqes. Ne në Karasis në kemi qenë aty kemi folë me qytetarë dhe ata kanë thonë një pjesë e tyre që ne sigurisht kemi problemet më dhoja, por nuk e shofim zgjidhjen luftën si zgjidhje dhe gjëja fundit që ne dum është më armisu me Maqedon e me etni tjera që jetojnë aty. Kjo është që ne kemi gjuhë. Ata cilët i kanë folë këto, ata cilët i e kanë përqafu edhe Zavezin, edhe ata tjerë, ata janë një ndër ata që kanë përnu para o kesh, po, për me bo këto dizinformatat, cilët ato nuk qenë pjeshtis. Ata janë individ, caktun, një politikës shkatruse që për 2001-të dhejnës. A jeni financu ju si lëvizje? A i keni ngrit burimet më njëra tjera, a i keni ngrit me paret e gjepit tuj? Financët cilët vinë të këne, rrjedhen nga vetë qytetarët e Kumanovës, Shkupit, Tetovës, Strugës, në gjithë qytetarët kuta që jetojnë. Ka pas një ish general të Forcave Maqedonet, Luksës 2001-shit, që tash ka i parti politiket vetën, dhe ka qenë një akuz e cilë ashton që kanë marrë 2 milion euro këtë njerës, dhe në mënyrë që të shtiren si kur janë kinë se janë UÇK, por në fakt nuk janë dhe ata do të destabilizojnë vendin. E i përgjigjen i kësaj? Ne jemi ushtëria shërbimtare kombëtare. Ne jemi ndërtu spaqës. Ne
unë arrit ty për ta bëj një pyetje. Sa parë e shet veten që unë ty më vra? Sa parë e shet unë veten? Nuk ka çmim. Atë, vrasja. Ndekën nuk është. Po kur ju thoni që nuk i mishit. A keni përfaqësues politik, ju njerëz që flet për ju? Ne nuk kemi lidhje me askën që është në politik. Për derisa ne kemi dalë po maska, kemi luftu, në arenë betejës, atër në të rëgumë që jemi ndër të spaqës. Ka pas sulme për para që ka qenë me bomba stacione policie, ka qenë sulmi ndaj postës policore në kufi me Kosovën. A i keni kryu ju këto? A i merë një përsi? Ato jenë kry, kënë qenë ndër aksionet e tjeshta vetëm për remrime, për të cilat mi për remru, ose për nëne marveshën e orit, për ndryshe, ne do të fillojmë. Ata, edhe pse i kanë marrë kundër përgjigjet tona, ata nuk i pranuan, marrveshën e orit nuk e zbatuan, filluan prapë të kërcënojnë, të rrahin, të martetojnë, si familjen e Xhepi, cilën e burgosi herën e fundit. Disa prej personave të arrestuam aty të paktën nga emrat që kanë qitë, sipas autoriteteve maqedone, por edhe të Kosovës, rezultojnë persona me precedent penal. Si e shpjegoni këtë? Nuk ka luftetar i cili lufton për vendin e vetë, për ndërtimin e paqes, i cili llogaritet aty. Stacioni policisë Prizren para pak kohësh është sulmu nga Shefi Allaçi. Ka qenë ideun kur e ka sulmu me armë zjarri. Dhe ka pas dëshmi, është kap, nuk e ka mohu që e ka kryer. Sen, si e shpjegoni që ai ka kryer? Dhe ne nuk dimë asgjë lidhë me ta. Është njëni për të arrestumve? Po, ajo është shtektar lirie, në cilë ka luftu për... Shtektar të liris të dehun që hapin zjarë ndaj stacionet policisë dë venit vetë. Jo, ato janë gjëra cilët vinë nga pushteti Slava Maqedon. Në fakt, Shefqet Halaçi, i njohur me novkën Sheki, i cili shihet në këtë video të cilën Ministria e Punëve të Brendshme të Maqedonisë kishte publikuar pas luftimit në Kumanov, ishte dënuar për më shumë se 3 vjet burg në Kosovë. Me 24 tetor 2014, ai e kishte sulmuar stacionin e policisë në Prizren në gjendje të dehur. Por përkundër një veprimi kaq serioz, që e ka sulmuar një stacion policor me armë zjarre dhe ka rrezikuar dhe jetra policësh, gjykata themelore e Prizrenit vendos me e liru Halaçin dhe nuk i shqipton, as paraburgim dhe as burg shtëpiak, edhe pse mundet, deri në vendim të prerë të gjykatës. Si rezultat, kërkuesi përcjell lëvizjet e tij dhe ai përfundon në luftimet në Kumanov. Ka sa i përket Shekit, po të kthehemi te pjesëtari i UÇK-s, të cilin gazetari jone pyeti se a ka ardhur koha me luftu për të drejtat e veta edhe pa armë. Ndërkohë shumë njerëz për një mesh që ne kemi taku kanë thonë që si qytetar thjesht në fund fundit që sot nuk është më koha luftës, po është koha lapsit. Koha lapsit ka qenë prej 2001-s deri në 2015. Ne i kemi prit prej 2001-s deri në 2015 personat e tillë të lapsit. Ata nuk ekzistojnë, nuk dolën edhe ne, po fillojmë aty ku kalon Harona Leo, i cili u përgatit prej 2008-s deri në 2010, dhe cilin ja përgatitën kurta. Por kurta e tila kanë përfunduar, kurta e cila u po me datën 9, aja ka përfundu, është mbyll, Admir Rustemi është gjallë, edhe gjykata e ushtrisë shërbimtare kombëtare ekziston, jemi gjitha strukturat aty, edhe për të gjithë kanë pasur dhënë.